të mira të Krishtera. Çdo fundjavë në Radio Emanuel hitet më të mira të muzikës së Krishterë. Ndrysho jetën. Top 20 Christian Songs. Dëgjoj muzikë. Jeto një jetë me frymëzim. Let love explode and bring the dead to life. Top 20 Christian Songs. Rikthehemi në studio miq me njërin pas hapësirës së parë muzikore që startonte programi në ditën e sotme dhe në këto momente në studio janë me mua Plator Çollaku dhe gjithashtu Nikol Çollaku, të cilët do të prezantojnë më tepër nga eventi i cili do të mbahet të premten e ardhshme pra Night to Shine. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjetëm, është kënaqësi për ne të jemi të gjithë këtu për të prezantuar një nga eventet më të rëndësishme që ndodh për njerëzit me aftësi ndryshe në gjithë globin. Është eventi Night to Shine apo natë për të shkëlqyer dhe jam i sigurt që ashtu siç ndodhi vitin e kaluar edhe këtë vit do të jetë një event i rëndësishëm. Welcome Nicole. Faleminderit dhe përshëndetje. Më trego pak Nikol, çfarë bën kaq të veçantë eventi Night to Shine? Night to Shine was started by a famous American football player. Night to Shine filloi nga një futbollist shumë i famshëm amerikan, who has a big heart for those with special needs. I cili kishte një zemër të madhe për njerëzit me aftësi ndryshe. Night to Shine is an event that is held in all 50 states in America. Night to Shine filloi si një event në 57 shtete të Shteteve të Bashkuara and 56 countries around the world. edhe 56 vende rreth e rrotull botës. This event is held every year the Friday before Valentine's Day. Ky event bëhet gjithmonë çdo të premte përpara ditës së Shën Valentinit. So while we have this event here in Albania, Ndërsa ne bëjmë këtë event këtu në Shqipëri, it will be also happening all around the world that same day. në të njëjtën kohë ndodh kudo në botë. And the event is very special. It's like a big prom for the special needs Ky community. event është një event shumë i veçantë sepse është krijuar në atë formë që të krijojë një si paradë për të gjithë njerëzit me aftësi ndryshe. The guests first come to our church where they're able to get their makeup and their hair done. Stacioni i parë për njerëzit që do të vinë do të jetë në kishën tonë, ku është ngritur një stacion i cili do të merret me zbukurimin, make-upin, veshjen edhe çdo gjë tjetër që një i ri me aftësi ndryshe mund dhe ka nevojë që të duket bukur. Then they'll take a special limo ride to Fish City in Maliq. Pastaj do të vinë një limuzinë e zbukuruar mirë, e cila do t'i marrë ata dhe do t'i çojë në Fish City, një nga restorantet në qytetin e Maliqit. Where they'll walk on a red carpet and have hundreds of volunteers cheering them on. Do të ecin në tapetin e kuq që është shtruar përpara, ku me qindra vullnetar do të brorasin edhe do të gëzohen për prezencën e tyre atje. Once all the guests are in the restaurant, we have a special event and show plans for them. Edhe ndërsa të ftuarit hyjnë në restoran, ne kemi një event shumë të veçantë dhe një show të jashtëzakonshëm. Each guest will receive a crown showing how beautiful they are. Çdo i ftuar do të mbajë një kuror për treguar se sa i bukur është. And then they'll have a dinner and dancing and karaoke. Pastaj do të kemi darkë, kërcime, karaoke, këngëtar të njohur. So we're excited for this special event. Ne mezi po e presim këtë event të veçantë. Jam e sigurt edhe ata që do të jenë pjesë e eventit mezi po e presin për të ndjerë kështu bukur, por edhe për të argëtuar, për të kaluar një kohë të veçantë me njëri tjetrin, për të shkëlqyer ashtu sikurse është edhe ajo që mban titullin e këtij eventi. Nikol, më trego gjithashtu pak më tepër se si lindi ideja që ky event të vijë edhe në Maliq. Ky është viti i dytë për këtë event. They've been having the Night to Shine event for many years in Tirana with the ICF Church. Për vite me radhë, ky event po ndodhte në Tiranë nëpërmjet një kishe që quhet ICF Tirana. And when we heard about the event through the pastor Altin from that church, Kur ne dëgjuam për këtë event nga pastori i asaj kishe që quhet Altin, we thought that this event was so special. ne menduam që ky event është shumë i veçantë. As all the special needs community are made in the image of God. Duke parë që gjithë ky komunitet me njerëz me aftësi ndryshe janë krijuar në imazhin e Perëndis. It's such a special idea to make such a beautiful event for that Dhe community. ishte një ide jashtëzakonshme për ta sjellë këtë ide në komunitetin tonë.
Dhe më vjen mirë, më vjen mirë sepse e di që edhe vitin e kaluar pati sukses shumë të madh, u prit mirë nga pjesëmarrësit, por edhe nga pjesa tjetër e komunitetit. Mua më mbajnë mend nga viti i kaluar, Kela, që gjithë qyteti ndryshoi për shkak të atij eventi. Ata njerëz dinin të festonin, edhe kjo është një gjë. Kur ne shkojmë në një mbrëmje apo në një party, ne zakonisht gjithmonë mendojmë si do duken rrobat time, çfarë mendon ai tjetri për mënyrën si jam veshur unë. Ata nuk kishin këtë lloj kompleksi që ne kemi her pas here. Kjo bëri festën dhe më të bukur. Prezenca e këngëtarëve si Eneida Tarifa apo njerëz të tjerë i dha eventit një hapësirë të jashtëzakonshme, plus figura publike që morën pjesë. Ishte një event që gjithashtu ndërgjegjësoi njerëzit për njerëzit me aftësi ndryshe. Po, në fakt, unë në një postim që kam bërë paraprakisht, kam përzgjedhur disa foto të eventit nga viti i kaluar edhe besoj që për gjithë ata që mund të mos e kenë parë apo mund të mos kenë pasur informacion, aty shohin më tepër detaje nga mënyra se si është festuar vitin e kaluar dhe patjetër sot do të flasim gjatë për gjithçka që do të ndodh për gjatë këtij viti, ndoshta edhe të ftuarit të veçantë që ju do të keni. Ju do të keni pas pak kohë Xhensilin në emisionin tuaj dhe Xhensili është duke u marrë me regjinë edhe me gjithë show që do të ndodh në atë event, kështu që ju mund të pyesni Xhensil më shumë për njerëzit që do të marrin pjesë. Patjetër. Në këto momente dua të të pyes ty personalisht Plator, cili është roli Fondacionit Duar që siguroi në këtë organizim? Fondacioni Duar që siguroi filloi si një iniciativë afërsisht 10 vite më parë për të mbështetur komunitetin lokal edhe njerëzit me aftësi ndryshe, problemet sociale që shqetësojnë komunitetin ton në zonën e Maliqit. Filloi me një grup shumë të rëndësishëm, edhe dua të them me një person shumë të rëndësishëm për zemrën time, që emri i cilit ishte Bill Bennett, i cili erdhi në Shqipëri, kishte një karrierë të jashtëzakonshme në botën e menaxhimit, medias, edhe la gjithçka dhe erdhi të jetonte me ne në Maliq. Ishte një bekim shumë i madh. Dhe ai gjithmonë theshte, dua ta shikoj Shqipërinë dritë. Unë nga jeta vitin e kaluar jam i lumtur që mund të transmetoj gjithë shka që ai la në zemrat tona. Edhe sot jam drejtori ekzekutiv, kam zënë vendin e tij, por jam i sigurt puna në krah të atij personi që kishte punuar me njerëz shumë të rëndësishëm të globit, më dha zemër për të vazhduar këtë projekt. Sot Fondacioni Duar që sigurojnë ka me 10 të punësuar njerëz të cilët merren me këta lloj njerëzish edhe me problemet sociale që shqetësojnë Shqipërinë. Jemi përpjekur të jemi një dritë në komunitetin ton, duke sjellë ky është një nga projektet që ne bëjmë, që është një ditë, por ne kemi projekte të tjera sociale që mbështetin komunitetin, nga ndihma në gratë e veja, ndihma në raste përmbytjesh apo fatkeqësi natyrore, që ka ndodhur shumë, kemi qendra rezidenciale, qendra ditore, kemi një hapësirë dhe një spektër shumë të gjerë, kemi një staf të kualifikuar për këtë lloj pune, por unë them që ky event është qershia mbitor. Duhet ne themi në fondacionin ton që ky event është qershia mbitor. Kjo tregon kush jemi ne. Është interesante. Në fillim njerëzit mund të ishin skeptik me ne. Të gjithë tani në komunitetin ton, bizneset edhe çdo gjë tjetër duan të bashkëpunojnë me ne për çështje të tilla. Jam jashtëzakonisht i prekur në këtë vit, sepse një nga pronarët më të mëdhenj që ka Shqipëria vendosi kur ne tham sa mund të kontriboni, ai tha më lejoni ta paguaj unë darkën e këtij eventi dhe po flasim për pronarin e Fish City, zotin Gjergj Luca, që dua ta falenderoj publikisht për zemrën që ai dha ndaj këtij eventi. Dhe jo vetëm kaq, por edhe shumë gjëra të tjera që ne si kishim planifikuar, por gjithashtu dua të falenderoj të gjithë bizneset e tjera me mundësitë e tyre. Ai sa dhan. Xhensil mund të flas më shumë për këtë më vonë, sepse dhe Rezi, sepse unë nuk e kam listën e të gjithë atyre që kanë kontribuar, por ka qenë një kontribut i jashtëzakonshëm për këtë event. Si funksionon bashkëpunimi me Fondacionin Tim Tibo dhe çfarë përfaqëson ai në nivel ndërkombëtar? Ne jemi një pjesë e vogël e asaj që Tim Tibo përfaqëson në nivel ndërkombëtar. Tim Tibo Foundation është një nga ato fondacione që merret me çështjet e ndihmës ndaj fëmijëve, trafikimit edhe shumë gjëra të tilla si këto. Po një nga eventet më të mëdha që ata kanë është Night to Shine. Ata mbështesin në një pjesë të vogël financiarisht këtë event dhe jam mirënjohës që me ne ata kanë rënë dakord që për 10 vjet ne të jemi në këtë pjesë të juglindjes
pika e kontaktit për Night to Shine. Ne do të kemi një shkëputje shumë të shkurtër muzikore për të rikthyer vetëm pas pak edhe për të vazhduar bisedën tonë në studio për të ndarë më tepër detaje nga eventi që do të mbahet javën e ardhshme, por në këtë moment ju ftoj të ndiqni këngën Shkëmbi i shpëtimit, sjell pikërisht nga Kisha Ungjillore Libonik Maliq. Shkëmbi i shpëtimit i Zotit, shpres dhe frymëzim ti o Zoti imje, yti gjithmonë unë jam. Shkëmbi i shpëtimit i Zotit imje, forcën e jetës të kam. Shpres dhe frymëzim ti o Zoti imje, yti gjithmonë unë jam. Unë besoj në ty besoj, je i dashur dhe besnik. Ndihmon më ke qenë në çdo nevojë, ty unë gjithmonë do të kërkoj. Shkëmbi i shpëtimit i Zotit imje, forcën e jetës të kam. Shpres dhe frymëzim ti o Zoti imje, yti gjithmonë unë jam. Shkëmbi i shpëtimit i Zotit imje, forcën e jetës të kam. Shpres dhe frymëzim ti o Zoti imje, yti gjithmonë unë jam. Unë besoj në ty besoj, je i dashur dhe besnik. Ndihmon më ke qenë në çdo nevojë, ty unë gjithmonë do të kërkoj. Unë besoj në ty besoj, je i dashur dhe besnik. Ndihmon më ke qenë në çdo nevojë, ty unë gjithmonë do të kërkoj. Unë besoj në ty Shkëmbi i shpëtimit është kënga që na rikthehen në studion e programit Music Plus për të vazhduar bisedën në ditën e sotme dhe në këto momente në studio është Rezarta Zenullari dhe Xhesil Shkëmbi. Përshëndetje, mirë se keni ardhur, kënaqësi të jemi së bashku sot. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Jemi duke prezantuar më tepër detaje nga eventi Night to Shine, i cili do të mbahet në datën 13 shkurt. Prandaj Rezerta, duke qenë se ke dhënë një kontribut të rëndësishëm edhe vitin e kaluar në këtë event, më trego pak çfarë përgatitjesh, çfarë do të ketë ndoshta edhe njërisi apo diçka të veçantë për gjatë këtij viti, në mënyrën se si përgatitet gjithë mbrëmja me të ftuarit, edhe me persona që janë pjesëmarrës. Këtë vit është për herë të dytë që eventi do të zhvillohet dhe ne kemi mësuar shumë gjëra nga viti i kaluar. Një nga gjërat që do të jetë e veçantë këtë vit do të jetë që do të kemi pothuajse 2 fishin e përfituesve që kishin vitin e kaluar, edhe kjo e bën akoma dhe më të bukur dhe më të madh eventi që do të zhvillohet, që nuk do të kenë mundësi për të shkëlqyer 75, por do të kenë më shumë se 100 persona mundësi për të shkëlqyer në tapetin e kuq edhe në të gjithë eventi që do të organizohet.
secili nga të ftuarit, nga personat me aftësi ndryshe, do të ndihet i veçantë, i bukur, do të shkëlqejë në mënyra nga më të ndryshmet. Dhe ne me të gjithë stafin vullnetarët jemi përpjekur që të kujdesemi për detajet më të vogla, që në momentin që personat ka marrë ftesën, që është një ftesë personalizuar për të bërë të ndjen sa më mirë për secilin prej tyre, duke filluar nga transporti, do të kujdesemi me make-up, shkëlqim këpucësh, për djem do të ketë një berber që do të kujdeset për ta, për veshjet, gjithashtu kemi menduar që secili prej tyre të ndjehet në një mënyrë të veçantë, më bukur se kurdo herë tjetër që mund të ketë qenë në një festë. Pikërisht nata e tyre. Po, dhe duke parë se çfarë ka ndodhur vitin e kaluar, ne kemi parë shkëlqimin në sytë e secilit prej pjesëmarrësve që kanë qenë. Disa prej tyre e kanë pasur për herë të parë që kanë qenë pjesë e eventit, dhe madje kujtoj që në fund kur ishim drejt mbylljes, isha duke pyetur një grup, edhe duke thënë duhet të largohemi ndaj. Të lutem, edhe gjysmëore. Edhe ishin dëshironin që dëshironin që për festë të mos mbaronte fare. Për të dalë nga korniza e formalizmit, duhet marrë parasysh që këta fëmijë, mbase e kanë ditën e vetme të vitit që kanë vëmendjen e tyre kaq të madhe. Pra, duhet kuptojmë diçka. Janë këta persona të cilët na pëlqen apo s'na pëlqen ne, duhet thënë troç që nuk kanë patur një vëmendje institucionale në Republikën e Shqipërisë, jo vetëm në Juglindje, por në të gjithë Shqipërinë. Dhe është pikërisht vizioni i kishës Ungjëllore të Libonikut bashkë me Fondacionin Tim Tibu, bashkë me bizneset e tjera të zonës. Në momentin kur Platori me Nikolën u largua, në reklama vendosëm përsëri një këngë të kishës Ungjëllore Libonik. Ky është vizioni. Pra ne nuk duam të ngelemi brenda katër mureve. Duam të dalim jashtë për të influencuar me gjithçka që mundemi, për të dhënë shembullin ton se të gjithë vlejnë, se të gjithë janë të barabartë në sytë e Zotit, se të gjithë janë të dashur në sytë e Zotit. Dhe është pikërisht ajo që po thotë Rezi, që këta fëmijët, këta persona, se nuk janë thjesht fëmijë, se kemi edhe persona të rritur, kemi shumë të rritur, nuk ndjejnë ngrohtësi ditët e vitit të normale. Edhe është pikërisht data e premtja përpara Shën Valentinit që ne po i themi që shiko se nuk ekziston thjesht Saint Valentine, po ekziston edhe një ditë e dashurisë që është edhe për ju. Në fakt që do të jetë çdo ditë, jo vetëm nëpërmjet kishave, nëpërmjet institucioneve fetare, nëpërmjet institucioneve shtetërore, nëpërmjet gjithëve ne, dhe kjo është najtushaj, nuk është thjesht një ditë. Pasi mbaroi vitin e kaluar, unë bashkë me Rezin, me Platorin, me Nikolën, shkuam dhe takuam atë vajzën që shoqëronte Neda Tarifën, unë e harrova emrin nga Lozhani, shkuam dhe Marian u përpoqëm për të socializuar me të, shkuam në sheqeras, gjetëm një karike, një karrocë. Po kjo është shumë e rëndësishme që të mos mbetet vetëm në një ditë, sepse mund të ndodhë në një ditë, patjetër ata të argëtohen, të kënaqen në maksimum, por çfarë ndodh më pas me këta persona, me familjarët e tyre, sepse një sfidë shumë të madhe kanë dhe familjarët e tyre. Prandaj edhe ne kemi ftuar gjithë kryetarët e bashkive, të cilët kanë konfirmuar, pra patjetër që do të jetë kryetari i bashkisë së Maliqit, Gzim Topçiu, do të jetë ka konfirmuar edhe tani kryetari i bashkisë së Pogradesit, i Kolonjës. Ne po u themi institucioneve se jo ne dim ta bëjmë këtë, po se mund ta bëjnë edhe ata. Pra, ose çfarë mund të bëjmë së bashku? Kjo është një vazhdimsi, është një vazhd e asaj çka duhet të bëj komuniteti ndaj atyre personave. Patjetër është mirë që bëjmë kisha, është shumë mirë, por në fakt duhet që çdo ditë të vitit vëmendja të jetë ndaj tyre. Do të kemi patjetër gazetar shumë të famshëm që do të vinë. Pra është mentor Kikia, një nga analistët më të mëdhenj në Republikën e Shqipërisë, do të kemi Klodiana Lalën, nga ana tjetër do të kemi politikanë shumë të rëndësishëm siç është kryetari i Parlamentit të Republikës së Shqipërisë Niko Peleshi. Ne po i themi pikërisht kryeparlamentarit, i cili është njeriu i parë që shkon dhe e voton ligjet pikërisht për fëmijët me aftësi të kufizuara, për fëmijët me sindromën Down, për fëmijët me autizëm, se po ka boshllëqe edhe në këtë grupim. Dhe është kisha që ja tregon, është fondacioni që ja tregon. Është e vërtetë që ka shumë boshllëqe, sepse edhe në intervistat e kaluara që un kam zhvilluar, të paktën me prindër të këtyre fëmijëve në qytetin e Korçës, gjithmonë edhe më tepër kanë ngritur këtë shqetësimin, nevojën, sidomos për ata që kalojnë moshën 18 vjeç. Ku do shkojnë këta të rritur, çfarë do të bëhet me ta, sepse në momentin që janë prindrit aktiv, kanë mundësi për t'i mbështetur, e bëjnë patjetër me shumë dashuri dhe përkushtim, por çfarë mund të bëhet nga institucionet për këta të rritur që më pas mbeten
pas një lloj mbështetjeje. Xhensin, mund të ndash më tepër detaje në lidhje me të ftuarit e tjerë special që do të keni? Po e rëndësishme është që kemi Devis Xheraun, është një nga këngëtarët e dashur të Juglindjes të Korçës, i cili që në momentin e parë kur unë ftova personalisht pranoi për të qenë le të themi njeriu kryesor mbase në atë event, sepse pjesa e këngëtarit ai është interaktiv me ta. Gjithashtu nga ana tjetër do të kemi RTS Korçën, e cila do të transmetojë gjithçka një ditë më pas, pra gjithçka që do të ndodh nuk do të ngelet thjesht për syt e atyre që do të jenë pjesëmarrës aty, por do të shihet në një gamë më të gjerë. Nga ana tjetër do të kemi deputet të opozitës, pra do të kemi zotin Bledion Albati, do të kemi Ervin Saljanin, nga ana tjetër do të kemi, siç e thash, edhe gjithë kryetarët e bashkive të Juglindjes, do të kemi Keidi Gishton, i cili vitin e kaluar i erdhi, po ashtu gjithashtu do të vijë edhe këtë vit, është një nga personazhet më të dashur të Juglindjes, është personazhi i Portokallis, është Tysoni, dhe fëmijët e duan shumë, personazhet e duan shumë. Portokallia është një nga emisionet më të ndjekura dhe ai ka pikërisht atë personazhin pozitiv, vjen në limuzinë, shoqëron, kënaqet me ta dhe shiko, nuk është thjesht çështja e të ftuarve se kush do të jetë. Është çështja se të ftuar, në fakt VIP-at atë ditë janë fëmijët, nuk janë ata. Po, Ne i nënshtrojmë, i rrahim në një farë forme VIP-at për të ardhur e për të qenë të humble. Por ne kemi ftuar, jemi përpikur që këtë vit të ftojmë njerëzit përgjegjës, ligj zbatues, ligj vënës, pra do të kemi njerëz të cilët në mënyrë të drejtë për drejtë apo edhe indirekte ndikojnë në jetën e përditshme të institucioneve. Kemi Azilin e Korçës, i cili do të ketë mundësi të shkojë dhe të kërkojë më mungon filan gjë. Kemi kishën ungjillore të Libunikut që çdo ditë ndodhet me karroca, me ushqime, me gjithçka tjetër. Do të kemi Zamira Kitën, që është një nga artistet më të mira të Republikës së Shqipërisë, drejtoresh në teatrit Andon Zako Çajupin Korç, e cila gjithashtu duke u inspiruar nga Night to Shine ka premtuar që këtë vit do të ketë një aktivitet vetëm patjetër, teatral, ndodhin shfaqje teatrale me një qëllim për të jo thjesht në ndihmë të personave me aftësi të kufizuar, por me personat me aftësi të kufizuara, që është nuk është bërë asnjëherë në Shqipëri dhe pikërisht ka ardhur si inspirim nga Night to Shine. Ky është qëllimi në vetvete. Pra, të mos ngelet bën fotot, bën videon, mbaroi, po qëllimi është të japim një impakt më të fortë dhe çdo vit më tepër ta bëjmë më të madh. Rezi tha, 75 vitin e kaluar, 115 të vit, dash zoti 200 vitin tjetër. Rezerta, po. Unë doja të thoja pak për pjesën e prekjes të familjarëve, atë që ata shikojnë për te festës, sepse të gjithë të ftuarit, që janë me persona me aftësi të veçanta, do të jenë të shoqëruar nga një familjar i tyre, ose nga një kujdestar që kujdeset për ta gjatë gjithë jetës së përditshme, çdo ditë jetës së tij. Duke telefonuar çdo prind apo kujdestar këtë vit për të konfirmuar pjesëmarrjen, unë jam prekur edhe përgjigjja e parë që ka thënë pas telefonatës që a do të jeni pjesë e eventit Night to Shine, patjetër që po. Të gjithë ishin patjetër që po. Sepse tashmë e din, a? Çfarë ka ndodhur vitin e kaluar, atyre i ka lënë mbresta, i ka prekur dhe për një prind që mendoj është shumë e vështirë që të menaxhojë çdo ditë të jetës së tij për vite me radhë, një person që e ka në familje, ata e kanë përjetuar më shumë se ne që po flasim emocionet e fëmijës, të vllajt, të motrës apo kush ka qenë në pjesë e eventit, dhe ata e kanë shprehur në mënyra nga më të ndryshmet falënderimin dhe pranimi ftesës, dhe përveç kësaj që ne menduam që ishim 10 kemi qenë të fokusuar Bashkia Maliq dhe Bashkia Korç, këtë vit kemi Bashkinë Pogradece dhe Bashkinë Bilisht, që kemi më shumë se kaq dhe prekja e zemrave të tyre që e ka ndarë dhe me njerëz të tjerë në aktivitete të tjera ka bërë që të kemi më shumë telefonata se kaq, edhe personat që duan të marrin pjesë janë më shumë se kaq, po ne duhet të kërkojmë falje. Duhet të kërkojmë falje ne që nuk kemi mundësi për më shumë, po ndoshta vitin tjetër do jemi 2 fish më shumë se kaq. Për ne ka rëndësi që këta persona të ndihen të vlerësuar, të lumtur, edhe të bëjmë të veçantë, edhe të shkëlqejnë sa më shumë. Kela, siç e tha Platori, ne bëjmë çdo ditë aktivitete në kishën tonë. Çdo ditë me grupime të ndryshme, me grup mosha të ndryshme, nga fëmijët duke mbaruar edhe të moshuarit. Kjo është qershia mbitor për vetë faktin që është i vetmi aktivitet në Juglindje që i dedikohet këtyre personave. Kjo duhet bëhet e qartë disa herë. Është i vetmi aktivitet në Juglindje gjatë gjithë vitit që i dedikohet në këtë lloj formati ku ata janë kryesorët, ata marrin vëmendjen, ata janë më të rëndësishmit dhe ti e ke parë vjet me Jurgenin, pra një nga djemt që unë e shpërndava për pak shaka në rrjetin tim në social në Instagram, mori gjysmë milioni shikime. Të gjithë këngëtarët e të gjithë Republikës së Shqipërisë më shkruanin për ku është ky djalë, duhet ta takoj, do të bëj. Pra, ne nganjëherë i paragjykojmë.
edhe në mendjen tonë kur themi me aftësi të kufizuara, mendojmë në një moment caktuar që për mangësitë e tyre. Kur në fakt nganjëherë unë me Rezi bëjmë shaka, nganjëherë të mangët jemi ne në krahasim me ta, sepse ne krijojmë stereotipe në mendjen tonë, ne krijojmë paragjykime. Ata janë njerëzit më të mirë që ekzistojnë në këtë botë dhe janë njerëzit çuditërisht me pak vëmendje. Dhe kjo është për ta thënë edhe një herë tjetër, i gjithë qëllimi dhe i gjithë torta e madhe që Kisha bën, fondacioni Duart që sigurojmë bën, Tim Tibu bën, Kisha bën, gjithçka bën, është ky aktivitet. Ndaj edhe ne flasim me kaq pasion këtë herë, sepse vitin e kaluar ishte një sukses shumë i madh. Po. Edhe për ju vet ishte diçka për herë të parë edhe patjetër. E vështirë ishte e vështirë dhe nga ana tjetër dëshironi që gjithçka të shkonte mirë, të gjithë të kënaqeshin, të merrnin maksimumin nga ky event. Xhensil, duke qenë se ti je gjithmonë edhe më afër komunitetit edhe për shkak të profesionit tënd edhe identifikon ndoshta dhe raste të tjera për te gjithë atyre që janë pjesë e Night to Shine. Sa e rëndësishme është që patjetër në media të bëj punën e saj edhe në këtë aspekt për të identifikuar gjithmonë edhe më tepër rastet edhe për t'i transmetuar në publik. Një nga fjalitë kryesore që drejtuesi i fondacionit Duart që sigurojnë zoti Plator Çollaku shpesh vitin e kaluar ka thënë është që ne duam t'i trajtojmë me dinjitet. Pra ne nuk i shohim ata fëmijë, ata të rinj, ata persona si për gjunah në gjuhën popullore. Pra ashtu duhet në fakt. Ne i trajtojmë me dinjitet të plot. Nga ana tjetër, sa me dinjitet trajtohen ata nga institucionet, sa me dinjitet trajtohen ata nga komuniteti, sa me dinjitet trajtohen ata nga vetë familjet e tyre, të shkretët nuk kanë ç'a bëjnë. Pra, nëse ti ke një fëmijë me aftësi të kufizuara, nuk shkon dot në punë, se jetën do ta dedikosh fëmijës për ta lëjë fëmijën. Sa mbështetje ekonomike ti jep ty bashkia, ti jep qeveria, ti jep ministria, ti jep komuniteti, ti japin organizatat që ti të arritësh të fëmijët tënd me dinjitet, të kthehemi te fjalia e Platorit. Pra se fjala dinjitet është fjalia kryesore në këtë aktivitet. Nuk është qefi, nuk është shkëlqimi. Rezi thot shkëlqimi. Në fakt unë mendoj ndryshe. Fjala dinjitet është fjala më e rëndësishme që ne duam t'ju japim atyre personave. Pra, ne kemi persona fatkeqësisht, ata disa që do të marrin pjesë që nuk kishin çfarë të vishnin, dhe ne duhet siguronin veshje për ta. Pra, është alarmante që në 2026 kemi persona me aftësi të kufizuara dhe familje të cilat janë në derexhe, janë në pikën e hallit dhe nuk kanë çfarë të veshin. Pra, është edhe si një këmban alarmi për t'ju çuar këtyre njerëzve dinjitet, për të thënë se këta persona ekzistojnë, janë aty. Terreni është i vështirë. Ti nëse shkon në majtë të Lozhanit, a ka persona me aftësi të kufizuara? Patjetër që ka. Po të shosh ti gjesh me lepitka në mes të borës, me shapka. Pra, ti do shosh ti gjesh pa dru. Kjo është puna e kishës. Kjo është puna e fondacionit që ne bëjmë. Ti evidentojmë, ti ndihmojmë ai mund si sa kemi, po në fund fare ti jemi edhe një këmban alarmi për kryetarët e bashkive, për gjithë shëtjerët, për të thënë që shikoj se në fakt, detyra ligjore nuk është i takon kishës. Po pra. Janë institucione. I takon institucioneve. Kemi Ndevollin, kursëri, kemi përsëri persona nga Pogradeci. Është mokra me 75 fëmijë me aftësi të kufizuara. Ai gjithë jetën e vet, kënaqësinë më të madhe e ka që zbret një herë në Pogradec për të parë liçenin. Dhe ne po e marrim, është pikërisht një fëmijë, po e marrim nga mokra për të ardhur për të hipur në limuzinë, për të veshur bukur, për të qethur, për të parfumosur, për të ngrënë darkë të mirë dhe për t'i thënë që shiko, se nuk është vetëm ajo lloj jete. Në fakt ti meriton këtë lloj jete tjetër. Por për fajt të disa apo shumëve, ti nuk e bën dot të gjë. Dhe përpiqemi ne, ti jemi këmbana alarmi për të thënë institucioneve që në fakt se si duhet të jetë rrjedha e jetës për ata persona. Pra edhe një herë, fjala kryesore që ne duam të teqojmë nëpërmjet radios sot është dhe nëpërmjet Night to Shine është dinjitet. Dinjitet. Rezerta, mund të tregosh pak më tepër në lidhje me ato parapërgatitjet që bëhen për të siguruar që çdo pjesëmarrës të ndihet i vlerësuar, i dashur, qoftë edhe me familjarët, sepse edhe ata në atë moment duan të ndihen mirë, bukur, edhe është ndoshta e vetmja mundësi që ata kanë për të argëtuar edhe për të kujdesur të tjerët, ndoshta jo vetë ata për familjarët apo për njerëzit e tyre, të cilët kalojnë çdo ditë. Po. Ashtu siç është për personat që janë të ftuar, është një natë e veçantë edhe për familjarët e tyre apo kujdestarët e tyre. Dhe ne në një pjesë të programit kemi që këta familjar edhe
prindrit, motrat, vëllezrit, kushdo që të jetë që duke i shoqëruar, ka në një kohë të caktuar me një person që do të flas, do t'i mbështes, do t'i inkurajojë ata me një psikolog apo punonjës social, që një pjesë e kohës do të jetë informacion mbi mënyrën se si do të menaxhojmë këta fëmijë, se si do t'i trajtojmë ata, por një pjesë tjetër është diskutime, pyetje dhe përgjigje. Kështu kemi vepruar dhe vitin e kaluar dhe ka patur pyetje nga më të ndryshmet. Dhe shumë pyetje që për shembull një nga nënat ka thënë që po unë nuk i dija këto gjëra që kam mësuar sot, sepse kemi të bëjmë me nivele të ndryshme, dhe pyetjet që janë drejtuar kanë qenë pyetje të drejtë për drejta, pyetje që ato i hasin në përditshmërinë e tyre me rritjen edhe edukimin edhe i fëmijëve që janë 14 plus, dhe ka raste që nuk di çfarë të bësh në disa raste, po kanë marrë përgjigje për këto. Dhe një nga gjërat që më kanë pyetur kur kam telefonuar prindrit ka qenë, a do të kemi përsëri të njëjtën gjë si vitin e kaluar, se ndoshta për vitin e kaluar kanë bërë pyetjet që i kanë erdhur në mendje, po këtë vit do të jenë ndoshta më të përgatitura, që do të kenë një seri pyetjesh për të bërë për se si mund të sillen më mirë, se ndoshta kanë dhe ato barat e tyre për t'i zbrazur diku, edhe për mbështetje të tjera, edhe për të kuptuar që nuk jemi vetëm, ka dhe të tjerë si ne. Ne si kish edhe vullnetarët të gjithë që po kontribojnë në Night to Shine, duam të shikojmë këtë, që atë që Zoti thotë edhe në Bibël, ne të shikojmë zemrën dhe jo pamjen e secilit që janë të ftuar. Dhe duke parë zemrën, ne do të zbulojmë shumë më shumë se aq. Edhe me qenë se Rezarta e përmendi në lidhje me vullnetarët, Xhensil mund të ndash pak më tepër për gjithë ata që ndoshta kanë dëshirë të bashkohen në mënyrë vullnetare këtij eventi. Nuk e di nëse ju i keni përfunduar të gjitha ato përgatitjet apo mund të bashkohen tek eventi. Po shikoj, në fakt ne kemi plot anëtar në kish të cilët kanë pranuar që të jenë pjesë e aktivitetit si vullnetar. Nga ana tjetër, Visi është një nga djemt që po merret goxha me pjesën e vullnetarëve dhe më ka shprehur që ka patur shumë vullnetarë nga gjimnazistët, pra atë stereotipin që të rinjtë kanë mendjen vetëm të telefonit dhe të kafja, ne edhe vjet po edhe këtë vit e hedhim poshtë, sepse patjetër që ka patur shumë të rinj edhe nga Sheqerasi, edhe nga Liboniku, edhe nga Melishi, edhe nga Sovjani, edhe nga Pirgu, edhe nga Zvirina, edhe nga Symizët, të cilët kanë kërkuar vetë të jenë pjesë, pra pa shkuar ne trokitur të themi lutem a dëshiron ti që të vish. Në fakt ne jemi të plotësuar apo jo Rezi me pjesën e vullnetarëve, secili fëmijë do të ketë një vullnetar me vete? Po. Çdo person që do të jetë i ftuar do të ketë një vullnetar që do të kujdeset për të. Pra, gjatë eventit të gjithë, po. Tashmë ju po patjetër që mund të vinë, sepse ka, pra, nëse ata persona kanë dëshirë të vinë, ne kemi plot ka hapësirë për të ndihmuar në shumë. Mjafton të kesh zemrën për të ardhur për të ndihmuar, se bëjmë prap Night to Shine për herë të dytë, mos e rini mendjen. Edhe diçka tjetër në lidhje me ata që ju kanë mbështetur, çfarë mund të themi? Po shikoj, në fakt unë dua t'i falenderoj shumë sepse kanë qenë shumë ata të cilët kanë pranuar për të ndihmuar. Përsëri hedhim poshtë atë stereotipin që bizneset nuk janë sociale në zonë. Për shembull, siç e tha edhe pastor Platori, Duart që sigurojnë është një nga fondacionet që është në organizim shumë korrekt në këtë aktivitet. Fish City, zoti Gjergj Luca, i cili ka pranuar të jetë një ndihmë e madhe ekonomike për këtë aktivitet. Kemi Comment C, dua të falenderoj edhe Johnin për ndihmën. Kemi Sallamerit tonën, që cilët për vitin e dytë kanë pranuar që të jenë ndihmë. Kemi Print Pointin që na ndihmon gjithmonë kur na duhet banera, aftesa për pranojnë përsëri të jenë aktivitete. Kemi Iras Shop, kemi profesor Egli Malsian që gjithmonë na ndihmon me pjesën e kurorave. Nga ana tjetër kemi Bufi Urt dhe RTS Korça, të dy partner mediatik. Kemi ndihmën e CFN që është pjesa e pastor mentor Ramës. Nga ana tjetër kemi Bashkinë e Maliqit që ka pranuar të jap një donacion. Kemi Pastorian Kafe, në fakt është kafja jone preferuar aty në Libonik që ka pranuar përsëri të jetë ndihmë. Kemi Claudio Fashion që na ndihmon me jo vetëm me suport, në fakt janë një nga bizneset që mua më prek shumë, sepse jo vetëm për Night to Shine, po për çdo lloj gjëje që ne i kërkojmë për veshje, i kërkojmë shuma monetare, i kërkojmë ushqime, janë gjithmonë aty. Kemi Radio Emanuelin, jini ju të cilët jeni për herë gati për të na ndihmuar, jo vetëm për promovimin, por për gjithçka tjetër, dhe si qershia mbi tort, po patjetër edhe për ëmbëlsirat është Diana që na gjithmonë na sjell për të na ëmbëlsuar. Por Rezarta, ke diçka të fundit për të shtuar, sepse do të kemi një shkëputje tjetër muzikore për të rikthyer pas pak në studio. Unë doja të falenderoja çdo në radhë të parë Zotin që na ka dhënë mundësinë që ne të realizojmë këtë event në Maliq. Edhe çdo gjë që pastor Platori dhe Nikola kanë bërë të mundur për të marrë këtë mundësi për ta bërë për herë të dytë këtë vit, sepse jo çdo gjë është e lehtë për t'u thënë këtu përpara se të
Patjetër, për të ka ato zgjedhur për të bërë. peripecitë Po, dhe sfidat por e në veta. mënyrë të veçantë dua të falenderoj çdo prind edhe qendër komunitare, rezidenciale për fëmijët me aftësi ndryshe që na kanë besuar për të festuar si familje e madhe me të gjithë këta fëmijë dhe personat që ata kujdesen në mënyrë të veçantë. Me njerëzit e tyre më të Me dashur, njerëzit e tyre më të çmuar, dashur. Po. patjetër. Kjo mbrëmje do të jetë e veçantë, jo vetëm për ata, por edhe për ne, sepse kur shikojmë që ata janë duke u argëtuar, kënaqur, edhe duke shkëlqyer me dinjitet, atëherë edhe për ne jemi shumë më të lumtur për këtë. Është përgjegjësi dhe privilegj gjithashtu. Ne do të kemi një tjetër shkëputje muzikore për të rikthyer vetëm pas pak në studio, prandaj në këtë momente ndiqni këngën Më shumë dashuri nga kisha ungjillore Libonik Maliq dhe vazhdoni që ndroni në valët e Radio Manuel në programin Muzik Plus. Më shumë dashuri, më shumë fuqi, më shumë prej teje në jetën time. Më shumë dashuri, më shumë fuqi, më shumë prej teje në jetën time. Do të t'adhuroj me gjithë zemrën time. Do të t'adhuroj me gjithë shpirtin tim. Do të t'adhuroj me gjithë forcën time. Se ti je Zoti, je Zoti. Ti je Zoti. Më shumë dashuri, më shumë fuqi, më shumë prej teje në jetën time. Më shumë dashuri, më shumë fuqi, më shumë prej teje në jetën time. Do të t'adhuroj me gjithë zemrën time. Do të t'adhuroj me gjithë shpirtin tim. Do të t'adhuroj me gjithë forcën time. Se ti je Zoti, je Zoti. Ti je Zoti. Do të t'adhuroj me gjithë zemrën time. Do të t'adhuroj me gjithë shpirtin tim. Do të t'adhuroj. Rikthehemi në studio, sapo keni ndjekur këngën Më shumë dashuri realizuar nga kisha ungjillore Libonik Maliqi dhe në këto momente jam në një mini bisedë me Pastor Plotor Çollakun. Ishte në studio edhe pak më parë ku së bashku me bashkëshorten e tij Nikolën kanë dhënë detaje më tepër për aktivitetin Night to Shine, një ndër eventet më të rëndësishme që do të mbahet në datën 13 shkurt. Prandaj një pyetje që më vjen natyrshëm është pse në Maliq ky event, edhe çfarë do të thotë për qytete të vogla si Maliqi të mbajnë evente të tilla. Në fakt, Night to Shine erdhi në Maliq sepse ne jemi atje. Në qoftë se nuk do ishim Maliq, nuk do ishte Maliq. E kuptoj. Po kjo është një nga arsyet, po ka dhe një parim biblik ku thot: kërkoni të mirën e qytetit ku unë ju kam vendosur, është tek Jeremia. Kur ata ishin në Babiloni, Perëndia i kërkonte të gjithë atyre të bënin, edhe pse ishin sklever,
të kërkonin të mirën e qytetit ku ishin vendosur. Ky është një parim biblik. Arsyeja pse jemi, edhe pse gruaja ime ka ardhur nga Amerika në Maliq, është se duam të mirën e atij qyteti. Edhe kjo është një, po ndodh në dy vende apo jo? Ne e dim. Po ndodh tani në Tiranë edhe në Maliq. Dhe kjo është arsyeja, sepse jemi atje dhe duam të mirën e qytetit ton. Dhe kemi zemrën në atë vend. Për të shërbyer. Për të shërbyer. Atje jam edhe rritur, atje edhe kam pasur shokët e fëmirisë, gjithë jeta ime ka qenë atje. Po. Edhe atje ka për të mbetur. Tani nuk mund ndryshoj dot në pleqëri. Nuk e pranoj këtë. Por besoj që këtu do vazhdoj, atje do vazhdojmë. Aty ju keni zemrën patjetër, edhe thirrjen për të shërbyer. Ana tjetër është që ne nuk e kemi limituar. Po. Kjo është për gjithë zonën tonë. Një mundësi e mirë është edhe ambientet ku do zhvillohet, sepse është një biznes i jashtëzakonshëm që ka mundësi se këtë radhë Kela ne kemi 300 veta, ne kemi pasur kërkesë edhe për 100 të tjerë. Po na vjen keq që këtë radhë ne kemi kaluar limitin që ky format, ky show përmban. Nuk lejohet më shumë se 300 veta dhe më në fund ne arritëm limitet e kësaj. Në krahasim me vitin e kaluar, ku ne luftonin për 100 njerëz, këtë vit ishte shumë e lehtë. Kur është diçka për herë të parë, patjetër edhe komuniteti nuk e njeh dhe njerëzit nuk e dinë. Por mesazhi që duam të transmetojmë është ky: jetoni me dinjitet, pavarësisht vështirësive që ju ka shkaktuar jeta, që nuk janë varur për shkak të rrethanave tuaja, kështu është, edhe kështu ka ndodhur. Gjithsesi, Zoti është i mirë dhe i do të gjithë njerëzit, pavarësisht gjendjes në të cilën ata ndodhen. Gjithashtu, ndihmojeni këta njerëz të jetojnë me dinjitet, dhe gjithashtu jetoni dhe vetë me dinjitet, ku respektoni të gjithë ata që nuk kanë të njëjtat aftësi si ju. Në këtë lloj mënyre, duke jetuar me dinjitet, kjo është Evropa, kjo është ajo që duam të arrijmë, por në të njëjtën kohë dhe më e rëndësishme është kjo. Kjo është ajo që Zoti dëshiron që ta jetojmë këtë jetë. Amin. Ju e përmendët pak më parë, ky event është qershia mbi tort, por është mund të them eventi i parë i këtij viti, ndër më të rëndësishmit. Patjetër shërbesat vazhdojnë, takimet e ndryshme, por evente në këto përmasa është i pari që starton vitin 2026. Çfarë do të ketë për gjatë muajve të ardhshëm? Evente apo ndoshta edhe gjithçka tjetër të rëndësishme që ju keni planifikuar të realizoni, edhe të ndikoni mbi gjitha në komunitetin tuaj? Në fakt ky hap si pari në të gjitha eventeve që ne organizojmë gjatë një viti në zonën tonë. Night to Shine, ne gjithmonë themi është qershia mbi tort. Nuk e di pse duket kaq bukur. Është vetëm një ditë. Ne kemi projekte që zgjasin edhe me javë, por ky është një nga eventet më të bukura. Në fakt, ne mbyllëm midis dhjetorit dhe janarit dhe një projekt tjetër, që patë disa njerëz të ftuar më duket në studion ton, që ishte një aktivitet për të rinj që quhej Rise Up. Mbi 200 ca të rinj morën pjesë në piktura edhe fituan çmime të ndryshme. Ne vazhdojmë të shërbejmë në projektet tona sociale, ato punojnë. Ato janë në vazhdimsi. Në vazhdimsi. Do kemi grupe të ndryshme nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke filluar nga muaji mars deri tani 9 grupe të ndryshme kanë konfirmuar pjesëmarrjen për të na vizituar edhe për të na ndihmuar me projektet tona sociale dhe për të krijuar aktivitete të ndryshme me të rinj, të rriturit, pleqt, gratë e veja dhe çdo gjë tjetër. Do të kemi përsëri Rise Up, sepse ne organizojmë atë çdo vit afër fundit të vitit. Do vazhdojmë me projektin e Krishtlindjes, ku çdo fëmijë do të ketë mundësi të marrë një pakot veçantë si dhuratë, jo nga babagjyshi, po nga dashuria. Edhe në fakt çdo gjë që bëjmë është nga dashuria e Perëndis në zemrat tona. Edhe për të mos haruar do të jetë edhe kampi besoj në Verë, shumë i dashur, shumë i pritur për fëmijët. VBS për fëmijët, që është një nga projektet më të veçanta që ne organizojmë çdo vit, ku 500 fëmijë marrin pjesë në një javë të jashtëzakonshme, ku ambientet tona kthehen në oqean, kthehen në dete, kthehen në male, kthehen në shpella, edhe duket sikur ata hyjnë në një gufë të tillë apo bën një udhëtim në det apo bën një gjë si kjo, përsëri ambientet do kthehen në këtë lloj mënyre. Është një punë intensive krijuese që zakonisht fëmijët me zi presin të ndodh një gjë e tillë në Bear. Është një kamp veror. Gjithashtu do të kemi dhe kampin e të rinjve që zakonisht ne e organizojmë atë në Jal çdo vit. Edhe këtë vit Zoti na ka ndihmuar të sigurojmë që tani mundësinë për të shkuar me të rinjt në atë kamp të jashtëzakonshëm.
Unë të falenderoj vërtet shumë, Pastor Plator, për gjithçka që ndave në ditën e sotme. Jeni bekim për komunitetin ku ju shërbeni, edhe ju uroj shumë bekim edhe mbi gjitha të jetë një natë e parueshme për gjitha ata që do të jenë pjesë e Night to Shine në datën 13 shkurt. Kënaqësi vërtet që ishim së bashku sot dhe prezantuat në vijat përgjithshme, aq sa ju mund të prezantoni përgjatë këtij minutazhi gjithçka që do të ndodhë. Dua t'ju falenderoj edhe ju, se ju keni qenë një partner i jashtëzakonshëm për Night to Shine. Edhe këtë vit ju jeni një nga kontribuesit, edhe financiar, edhe dua të falenderoj drejtuesit e kësaj radio për zemrën e madhe që ata kanë për këta fëmijë edhe për bashkëpunimin që ju keni me ne. Ju jeni pjesa asaj që po ndodh atje, kështu që faleminderit edhe ju për mirësinë dhe dashurinë e treguar. Ju falenderoj, edhe ne këtu përfundojmë bisedën tonë në studio. Bashkë ndoshta do të jemi në një tjetër intervistë për të prezantuar evente, aktivitete të tjera që Kisha Ungjillore Libonik Malish së bashku me fondacionin Duar që sigurojnë do të realizoj për gjatë vitit, sepse viti sapo ka nisur apo jo. Ju uroj një ditë të mbarë në vazhdim. Ne shkëputemi për të ndjekur një tjetër hapësirë muzikore. Vjen sërish një këngë nga Kisha Ungjillore Libonik Malish. Kam zgjedhur të ndaj këto këngë për gjatë bisedës në studio sot dhe ju ftoj të ndiqni këngën Shërbëtori Mbret. Rikthehemi së bashku vetëm pas pak.